Hyrja e fshatit me ato mure që kanë bërë poshtë, edhe deri arritur deri këtu. Kjo këtu është një llamarine, kupton? Ne duam nënkalime, mbikalime të sakta. Nuk ka nevojë për llamarina. Këto janë tumbina ujë që mund të kalojnë. Ne duam të zhvillojmë pronat. Pronat nuk zhvillohen me llamarina. Pronat zhvillohen me nënkalime, mbikalime, siç e ka gjithë bota. Nuk kërkojmë asgjë gjë tjetër, vetëm zgjidhje. Shkoni do të toka tani me të? Ora, me atë shkojnë vetëm me makina të vogla. Një zjarrfikse nuk shkon dot, e kupton? Po nuk është zgjidhja kjo llamarina, duhet nënkalim, mbikalim. E kupton? Ajo është 8 metra. 8 metra të kalosh në vryme, vetëm këtu mund ndodh. Çfarë Mund do ndodh tjetër. Ne do vazhdojmë të protestojmë. Nëse nuk ka zgjidhje, ne do vazhdojmë, do bëjmë tonën. Pastaj sultani e di, sultani e Rama këtë punë çfarë do bëj. S'kemi çfarë bëjmë ne kundra sultanit, s'kemi, s'dalim dot. Është vendimi i atij. Ke shpresa që do zgjidhet? Shpresa në këtë vend nuk ka, ka vdekur. Tani kryeministri thot, hajde, hajde investoni në agroturizme. Ne kemi prona, do investojmë në agroturizme. Po si do investojmë ne? Futet turisti në Llamarin, në vryme, nuk futet. Tani kryeministri Belinda Balluku ka ndaluar këtu, i ka thënë këtyre të firmës, vazhdoni projektin, bëjeni këtë Llamarinën siç është. Do me thënë, Belinda që nga pronare e Shqipërisë. Pra janë, janë të vendosur. Janë të vendosur. Do me thënë, ne si banor fshati nuk na marrin fare parasysh. Tani të bllokosh një fshat të gjithë Kaninën, ta bësh burg, se burg është, ë? Për një Do me thënë rreth e rrotull, komplet Kanina, se s'është vetëm kjo pikë, janë 5 pika. Do me thënë RSH-ja, ministria duhet vi këtu që të komunikojë me ne, se këto projekte, problemi i Shqipërisë është këtu, vlla, që projektet bëhen në zyra, nuk bëhen në terren. Duhet vihen të bëhen terren, të shikojnë terrenin, ku dëmtohen banorët, ku s'dëmtohen, ne edhe ne jemi kundra projekteve të mëdha, kundra pro zhvillimit jemi dhe ne. Nuk jemi kundra bypassit, pro bypassit, ama po të na shërbej dhe ne. Jo të na çosh Kaninën në burg, kjo quhet burg. Hajde tani të burgosim një fshat të gjithë aty, se kushdo fshat qoftë, po Kanina është një fshat me histori që ka vepra. Është një Kaninë shumë e madhe e burrave të mëdhenj dhe nuk mund të ngrihet një kryeministër, një ministra Belinda Balluku, thotë unë jam pronar e këtij vendi. Pronar të këtij vendi jemi ne, janë baballarët tanë, janë gjyshlarët tanë. Dhe për këto troje këtu kemi të dhënë gjak ne. Belinda na e ka origjinën, andej të vejtë hedh gjak edhe të jap kompetenca. Po këtu jemi ne. Nëse këta do të vazhdojnë kështu, ne do vazhdojmë, s'kemi çfarë bëjmë. Ose ndryshe neve të rinjve që na jepet, na thuhet hajde ne investoni këtu. Siç unë kam qenë pak kohë dhe kam ardhur prapë, kam ardhur me mendimin për të investuar këtu dhe nuk më lejohet të investoj. Atëherë do ikim prapë. Ja kjo është, domethënë na kanë vjedhur shpresën. Nëse një popull i vjedh shpresën, nuk ka më çfarë të bëjmë ne këtu. Nuk ka më Kanina, nëse ti ke bërë këto mure këtu. Nëse i ke bërë këto mure këtu, nuk ka më Kanina të futet në ullishte, në toka t'i zhvilloj. Ne çfarë do të jetojmë, vetëm sa të bëjmë gjumin? Nga do të orientojnë njerëzit tani. Na do turistët. Turistët është e bllokuar kjo, e kupton? Tani këta e din. Faleminderit.